Edhepse opozita ka disa di që akuzon qeverin për marveshin a rritur me palën qeke për qështjën e kompanjës qesë shpërndarje, dokumentën në në dritë faktet të kundërta të cilat provojnë se Shqipëria do të paracite dobën në arbitrajin dërkomtar. është vetë avokati i kontraktuar nga vendi unë për procesin arbitrajin dërkomtar Hamid Garavi, i cili në një letër dërguar Ministrë të Energjis Damjan Gjiknuri më njëzët maj të këti viti, shprejtë se Shqipëria ka shumë pak shanse të fitoj arbitrajin, për shkak se nuk ishte bërë vlerësimi situatës ku kompania qeke kishte lën sektorin e shpërndarjes. Po ashtu Karavi në letrën e tij rendit një tjetër kundërargument që Praga do të përdorë dhe kundër Shqipëris. Ai thekson se certifikimi i vlerës së aseteve të ÇES 9 muaj më vonë ishte një minus i madh, duke dobësuar ndjeshëm lidhjen shkaksore mes veprimeve të ÇES AS dhe gjendjes së ÇES shpërndarje. Nga ana tjetër auditi financiar nxjerr se vlera e kompanisë ÇES në fund të vitit 2013 ishte më negative se gjatë kohës administrimit të çekëve. Në momentin që ÇES u mor të administrojë nga shteti ynë, bilanci i saj u thellua me 270 milion dollar, Ky raport i auditit financiar i cili konstatoj humbjet e mëdha në bilancet e sektorit të shpërndarjes, do të bënte që pala shqiptar në arbitrazh ndërkombëtar të humbet pikë. Kjo pasi nëse Shqipëria do të ankohej për heqjen e licencës për shkak se çez nuk kishte kryer investimet, çelë që këtë do të shpreheshin se nuk ishin krijuar kushtet e tilla, pasi shumë institucione shtetërore rezultonin debitore ndaj saj.